Kur i hyn një rrugë, është e mirë në fakt ta çosh atë deri në fund, sepse si puna e atij pusit që po fillove ta gërmosh, do t'ja nxjerrësh fundin derisa ti dal uji më pas. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të shpjegojmë dhe të kuptojmë vendosmërinë dhe këmbgulin e madhe që ka mami Meri për karrierën e vajzës së saj. Dhe t'ju themi të drejtën, Salmonella kohët e fundit ka patur mjaft oferta pune për koncerte të ndryshme si brenda dhe jashtë Shqipërisë. Madje sot ajo ka edhe një takim shumë të rëndësishëm pune, por se cilin do takoj dhe si do të shkojë takimi, ne zbulojmë tani. Po, i zbritëm skallët. Hajde ti. Po prapo, aty te vendi jemi. Po po, të dyja jemi. Hajde. Hajde tani mos u vonose po të presim. Hajde. Mami, jo tani si do vijë gjatë koncertit. A tha mami që po dolën televizor do vinë oferta për koncerte? Te rri fati do hapun dy herë, ylli mami, spirti mami, dytë ka mami sa ka mami shpirt. Si është mami? Mirë është mami? 1 sekondë, 1 sekondë. Po po po, kam mund të ti. Po po, do të takoj. Po po po, po po po, po po po, takoj. Po të marr unë fjalë, marr unë, po mbyllë se kam i takim tash. Mirë pafshi. Mirë, mirë. Si jeni? Mirë. Ditë në mirë. Tani me cilën fola në telefon nga ju të dyja? Me mua, po, me mua falë, me mua, me mua. Më bëhet shumë qefi. Ja u them sinqerisht, kur të qaj deputetin, ju të dyja duke një si mo kush ishe mami nga ju të dyja? Se jo se duke një si pi ka ujë, prandaj nuk e dalova dot. Po nuk e faj se gjitha nga trojnë, se jemi shumë njësoj, jemi njësoj. Tani unë jam Meri, jam mamaja dhe menagjeri e marketingu të artistes, po. Kurse kjo është Salmonella. Gatsa, mi që ka mamaja vetë pas qefi. Gatsa, pa. Gatsa ime, ti si e kishe, ti si e kishe, sa morëm e si e kishe, Po bëjtë vajtë, ta dhem, se si e kishe. Unë e kam dhi. Qa ka përqesh shumë e nam? Qa qesh ti? Mu kujtoa një film. Qa ma jetë? Ma vike, letë që qeshi. Qesh, moj qesh, nuk ka problem. Nuk ka problem, fare. Tani të hymë drejte në televizor duke që bukur. Po kështu nga afër qeke, si qeke nga afër. Me vërte? Edhe nga ka qafër? Ma hoqe trupin e pasket bukur, nuk e të që mire pasket trupin. Orë ti, salë mene, hetika. Qa pëndi? Ka ardhur për punktu, nuk ka ardhur për të fejuar. Qa në të gjithë? Po tani, i rrugë e dy punë, së s'ka një të përkën se. Ne beqar me fjallë jemi, së s'ka një gjithë keqe. Beqar jemi gjithë për atë punë, po, s'po themi gjë. Dakor, vazhdojnë. Dhe shajte, më s'kjaro. Misero, s'kemi ardhur për koncertin, Ku do bëhet, si do bëhet, kush e bën, si e bën, nga do dalin, ku do këndojmë, si do këndojmë, kur do dalin, kur do këndojmë. Vaje se i, ej, apo se i 125 janë, të për një. Çfarë po thoshe se mora vesh? Për koncertin po flisja, do bësh ti koncertin, do vinë te koncerti, do këndojmë te koncerti juaj. Po pra ne fol për koncertin tani. Për koncertin nuk do flasim për koncertin do flasim. Po pra, tash, dakor. Deputeti im, domethënë do bëj një miting aty në fshat, edhe mbas mitingu do bëhet një tip koncerti, e kupton? Po aty në fshat? Seriozisht e ke ti? Unë kujtoja se të shkonim në Berlin të Zvicrës. Salmonella. Çfarë thotë kjo mulla? Salmonella, durota gjem deri në fund e mandro. Jo, gru, jo. Qëtej? Jo, gotës, jo. A pra? Në Tiran, po, ajde dhe po e pranoja, po. O, pëse si duket fshati ty, pëse të saketi? Unë të këndoj aty me dis glasave dhe bajkave? As njerë. Salmonella, dura me pëtëm njerë. Ta gjem deri në fund të kështi nuk e djetë, majnë vërsh pëzari njerë. Për, këmamin këtu. Ta shi, si e kishe ti idhja se në të harova? O, e kam dhimitër... Tak zosh, tani nacionon që që bënd me që merës, që bënd, konkretisht, Unë jam tip zërës, jam deputeti, unë i bëj gjitha, nuk ka problem. Shumir, tak zosh, atër e nacionon që për pagesën, se të ca lek do marën, se kjo në intereson shumë pagesa... Tani, lek ju do merëni, ka mundësi... Ka mundësi mos meni lek në dorë, sepse transporti edhe taksia kemi e qërë ne. Pasaj deputeti do t'u qërasi gjithë me i tip dreke që do bëhet në fund në koncertit. Horti, me kë kujton se po fletin e me i mjelë se lopështu?
të gocën time, e shef të gocën time, duhet paguash lekë që ta kesh në koncert. Morë vesh apo jo, se nuk është artiste dosi Tokyo. Është e madhe, është e famshme, është Salmonella. Si që folë rrjedhshëm mirë se e morën vesh. Dakor, kjo është Salmonella. E ç'e do tani ti? Ai ke fare? I ke fare? Sa as kanarina në kafaz nuk këndon, po nuk i dhe fara të qëruara. Dek, mami vetë sa e zgjuar që jemi! Kunqave nga mami jotë ti, kunqave! Dijo tani, 500 euro është pazarion dhe nuk luajmë nga pazarion. Sa themoj? 500 euro! Jo, jo, nuk bëhet, nuk bëhet, jo, shumë. Po mirë, 400 euro dhe nuk e ulmë, ka që pa thëmë, nuk e ulmë. Po ti, ulit qik, brenda cmimit nuk janë përfshirë, asë ushqimi, asë transportit, asë në vjekeq, në 300, në 300, ka qështë pa, që pas ka qenë kjo më vlanë që Unë një ka farë. Ciao, ciao, ciao. Për, që dikim, që dikim, nuk i kene artisa të rrë. Duro, ke mami këtu. Gjodi tani, e bëjmë që, me që është hera e parë që një jemi bashkë, është hera e parë që bashkë mojnë bashkë, për ty, me që e ala me djali, e lëmë 300 euro. Tërti, e lëmë 300 euro. Jo, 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 300 euro janë shumë pak në ditët e sot, me. Po, pushëm, me Salmonella, ku vajtë njave nga ju tatë, me, pusha. Se është rritur euro, që mamin ti? Të është 300 euro i dua kesh, dua tani ndorë, pa. Si kesh, po do bëjmë koncerti njërë, pasaj... Po mirë, më mirë njëp tani për para se pëse koncerti haroat. Qa, s'ke besim ke mua ti? Asë në se diskuta, jo, ka në shumë besim, ose diskuta, po më mirë tani. Dakor, dakor, dhëtë jap të shi, dakor, edhe ndorë, ja i sekundë të shi. I qinë me fjallë. 250, 270, 270, 270, në kaqë. Si 270, thamë 300 euro, këtë tjeret. E, 10%, si, motra, taksa e spesht. Se e rezikshëm, se e rezikshëm që e ka kjo me mami, këtë se kam dhe sekretar këtë. Pas, nuk e shofën që është sekretar, nuk e shofën që është sekretar, e shofën që është sekretar, ku i kam sidun? Për pritë, është mami jotë me rezikshëm akoma. Gjo këtu, pritë, duro mami, e kemë menagjere. Gjo mami, tani. Mregu, u bëme me pasaj, mregu. Kam një pretendimun, goca ime me 300 euro tre këngë këndon, nuk këndonë më shumë. Tre? As tre, jo, dy. Një i fare. Si një, maj? Një. Jo, jo, jo. Dhe koncertin do të hapun, sepse duat të promovoj këngën hit albumi tim, që është Vajta Kalova Gjithë Kalabrinë. Një sekundë, se kënga parë është zënë, e ka miratua këshili i komunës, do kënohet në tuj pullat e detit është e para. Qfar? Unë Salmonella të këndoj tuj pullat e detit? Bo jo ti me e kënon deputetin, se e ka qefa jatë këngën, e kënon vete i. Që me shkriva, që me shkriva. Salmonella, bon kakarisa të, si pull, kakakakak. Pëso, e rëgullon mami këtë pun, gjëtë. Të shi, mirë, e bëjmë që, e bëjmë që. Pa problem fare, e bëjmë që. Goca ime do këndoj këngën e fundit, do mbyllë koncertin. Se goca ime oj hap, oj mbyllë, oj hap, oj mbyllë, se rrë do mbyllë koncertin. Një sekundë, se këngën e fundit e kam miratu këshili i komunës, do kënohet në tuj pullat e tetit dy erë. Këshu që... E pa fshatar, fshatar mbetet, mëndjet e pullat e ka. Hajti mami ikim, ikim se smerë me tonë. E, ku, avash, maj, ku te ikis këshu? Mi mjetë që ka to leket tjerë ti, hajti. Leket? Nuk ti jap jo, se mi këthet fati gocës. Qa fati, maj, mje bëti leket tu?